Vij nga bregdeti, nga Kostandin Vogli. Në qoftë se më pe, që të vij i ngarkuar me ullinj e vaj, vij nga bregdeti. Në qoftë se më pe të vij me duart plot, me limona e portokaj, vij nga bregdeti. Në qoftë se më patë të ngarkuar me oktapod dhe peshq të gjallë, Vij po nga bregdeti. Në qoftë se e patë kur kaloi si hanë një vajzë, ta dini, kështu i ka bregdeti. Edhe po patë që të shkëlqej si yll një djalë, me siguri është nga bregdeti. Edhe një lule trëndelinë erë të veçantë do të mbajë. Edhe një sheleg i pjekur me shije në majë, që ta ka ënda këmborën dhe zilen në stan, me siguri nga malet e bregdetit. Edhe një dorë dhe ta shtrydhësh, po mbajti erë gjak. Kujtoni historitë. Është nga bregdeti. Ajo baltë. Marrë nga libri Buzëqesh me yjet.